Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Prekjet e para në Big Brother VIP 3, nga ato të vërtetat, duket se ka nisur tashmë dhe të parat që hedhin gurin janë Romeo dhe Dea. Romeo duket që e prek Dea në vende intime dhe kjo e fundit nuk ka bërë asnjë reagim ose kundërshtim. Para disa ditësh, vajzat e shtëpisë e kanë pyetur Romeo për jetën e tij sentimentale dhe ai ka refuzuar të përgjigjet duke thënë nuk dua të flas sepse nuk e di se si mund të reagojnë, duke lënë kështu nën kuptime se është në një marrëdhënie dhe madje këtë e ka thënë edhe Juli, ndërsa Romeo nuk e ka mohuar, por as e ka pohuar. Megjithse sjellja e Romeos ditët e fundit brenda shtëpisë duke iu afruar dhe përkëdhelur të gjitha vajzat, nuk ka lënë vend për shumë dyshime që ai mund të jetë single. Dea është bërë pjesë e shtëpisë këtë të martë që po lën pas dhe ata të dy janë parë shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit duke kaluar kohë së bashku, edhe pse Romeo ka kaluar kohë me të gjitha vajzat e shtëpisë, ku më shumë se sa dashuria apo flirtime duket si një lojë e tij dhe një strategji për të nominuar nga sa më pak persona brenda shtëpisë dhe të parat që Romeo ka zgjedhur për të peshkuar, me sa duket janë pikërisht vajzat.